Problemi me mbeturinat në Tetovë vazhdon të jetë një nga problemet kryesore në qytetin e Tetovës. Ende nuk dihet saktësisht se kur do të filloj të ndërtohet stacioni për reciklimin e mbeturinave, kjo do të luaj edhe rolin e stacionit të ngarkim shkarkimit për qytetin e Tetovës. Por në ndërkohë nuk është problem vetëm ky stacion, pasi që rajoni të Pologut i mungon një deponi rajonale me standarde që do të zgjidhte me njëherë për gjithmonë këtë problem për të gjitha komunat e Pologut. Ministri i Ekologjisë Bashkim Ameti tha se pritet që shumë shpejt të nënshkruhet kontrata dhe të fillojë të realizohet në praktik ky projekt. Projektin të cilin në bashkëpunim me UNDP-n dhe Agjencionin Zviceran, komuna e Tetovës dhe Ministria e Ambientit kanë diskutuar deri më tani. Jemi në fazën përfundimtare të vendimit pozitivisht për këtë paranëshkrimit të kësaj kontrate për standardizimin e deponisë rajonale dhe gjithashtu për forcimin e kapaciteteve të ndërmarjeve publike të gjithë rajonit të Pologut, me shka besojmë se edhe kjo punë do të zgjidhet mënyrë afatgjate. Jemi të vetëdijshëm se i të rajoni i Pologut ka problemin tjetër, problemin e deponimit, do me thënë të atyre mbetjeve, se ne edhe me stacionin e transferit nuk e zgjidhim problemin e mbetjeve. Atë çështje kemi zgjidhur si rajon, duke fituar me përkrahjen e UNDP-s dhe Agjencionit Zviceran për Zhvillim dhe Investime, projekt për 7 milion eurosh për rinovimin e plot të deponisë në Rusino, i cili rinovim i plot, faktikisht dhe standardizim, mendoj që do ta zgjidhte këtë problem të madh, do me thënë për tër Pologun. Do me thënë nuk është shku me koncesionim, po është shku me projekt shtetëror. Për ndryshe, disa herë banorët e fshatrave të rrethinës së Gostivarit, ku ndodhet deponia Rusino, kanë bllokuar bartjen e mbeturinave për shkak të mosplotësimit të kushteve nga ana e komunave dhe Ministria e Ekologjisë.